بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أفلنرم الله عز وجل شم سلافات من محمد صلى الله عليه وسلم بفابلتي دن شوكت تي تنور بسمتار نكت موعد بقات رمضانت. بسمتاري مندون دي رفلكتون نجناهت تي كيرش موعي رفلكتيمت. Ky është muaj se si besimtari të shohë gjunahet e tij sa më mirë, të njohë vetveten e tij sa më mirë. Edhe do dali tek mënyra se si mund të largohet nga ato gjunahet. Edhe për mënyrave do mësojmë, do themi dullafe sot, për mënyrave që njeriu shkëputet nga gjunahet, edhe sidomos në këtë muaj të madh Ramazanit, janë dy. E para është atë të fëkur. Duhet me ditosh o vla, duhet me ndosh, duhet me qëndru në këtë muajt begat, që jenë muajt adhurimit, janë larkë shëjtan për nesh. Duhet me mendu që gjunahi është mundje. Gjunahi është mundje. Momenti që mediton që gjunahi është mundje, ja shef dhe reziku në saj. Si për shëmu, nëse të lajmëron dikush, që ti ke një smundje në trup. Atëherë me fjalë, njeriu shkon për ta heqë atë ose largohet prej saj një herë gjithmonë. Atëherë duhet meditosh që gjunaji është një smundje shumë e rrezikshme. Edhe sa më shumë ti mediton në këtë muaj të bekat Ramazanit, aq më shumë Zoti Xheleshanu do të japi sukses që të largohesh nga kjo smundje. Sepse kjo është smundje që jo vetëm ta shkatron trupin tënd prej pasojave të asaj gjëje, po shkatron dhe zemrën tënde që kjo është kryesore. Ajo është smundje që ta vulosh zemrën. Edhe në momentin që vuloset zemra, harrohet Zoti. Në momentin që vuloset zemra, harrohet Islami, harrohet besimi, harrohet çdo gjë. Edhe harrohet shija e adhurimit. Prandaj, momenti që ti mediton që kjo gjë është smundje, edhe Zoti Xheleshanu, nëse e derdh të smundje tek zemra e njeriu, është shumë e rrezikshme. Edhe shumë e keqe dhe shumë e rënd dënimi i saj nëse të vjen. Siç i erdhi dënimi, edhe ne e shohim shejtani mallkuar, vetëm që nuk ju bind Allahu Azza wa Xal, vetëm që tregoi arrogancë nga Allahu Azza wa Xal, nga gjunahi, nga kibri dhe nga mendimësia, ai doli nga mëshira e Zotit Subhanuhu Teala, ai doli nga çdo gjë që Zoti i shanu. Gjithashtu ne shohim Ademin alayhi salatu wasalam që si doli nga xheneti vetëm për një gjunah që bëri. E si shofim një grua, një non, se si futet në zjarën në gjehenemit, vetëm për një mace, vetëm për një gjunaf, se ajo nuk e mante mirë dhe e dënon të atë gjo. Pra një gjunahi është shumë i rëndë, atërë në ndimon neve me u largu nga gjunahi që ne të meditojmë tek rrezikshmëria e gjunahit. Atërë momenti që ne meditojmë që kjo është smundje, atërë besimtari vazhdon dhe me rrugën e largimit saj. Çdo gjunahi që ka, sepse ka pasoja të rënda. Dhe e dyta, do të më qenë i fiksuar vëlla. Mos mendo se gjunahi është i lehtë, sepse gjunahi të merë dhe të glabëron dhe të humbet. Prandaj dhe pejgamberi sa sem në shumë hadithe, që nga të regon që gjunahi është i një njëllënoll dhe zez e cila të jep ersirë në zemrën e besimtarit. Dhe besimtari mendon dhe e shvlerëson dhe e nënvleson këtë gjo, atëherë zemra bëhet e zezë dhe nuk e ndjen më të mirën dhe atë keqen. Atëherë do të pas frikë se kë kundërshtojmë atë gjunaf që bëjmë. Do të pas frikë edhe nëse është i vogël gjunafi që bëjmë, por do të meditu që kë kundërshtojmë, sidomos në muajin e Ramazanit. Elusim Allahun subhanahu wa taala që këto dy gjëra, këto dy pika, meditimin që ajo është një smundje e madhe dhe të friksohemi që kë po kundërshtojmë në atë gjunaf që ne bëjmë, bi idhnillahi taala Zoti xheleshanu me suksesin Allahu subhanahu wa taala ka për të na heq nga gjunahet, ka për të larguar nga gjunahet. Elus Allahu xhaleshanu në këtë muaj Ramazanit na largoj nga gjunahet sa më shpejt. Elus Allahu subhanahu wa taala që na e bëj zemrën të bardh pa gjunahe. Elus Allahu subhanahu wa taala që dalim nga ky muaj i madhëruar i begat
me gjunahet falura dhe ma të gjunahet që nësa në ka ngelur vese të në largoj njërë për gjithmon, e lusë Allahu s.w.t. që të në bëj njërës të bindur nda i ti, e lusë Allahu s.w.t. që të në bëj për njërzve që edhe nëse gabojmë ne kërkojmë fali Allahut Gjelle Gjelalu, sepse ish fals i madhë. E lusë Allahu s.w.t. në fali, në mëshiroj, e lusë Allahu në gjëshan në përnoj mujnë Ramazanit, wa sallallahu sallam ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa ashabihi wa sallam e të slimin këthira.